Așa, ca la vreo toți familie. El vă dați parte că băi vietăl cu capil scoate soră pe ori. Se vezi këshyre, dhe më thonë që ka pëtirë, a të që ka dhe blogë, o po më përën, e dhe për respekt. Sa shte bakë më shkëshve? Që me apë zotë të jumëni që jemë shëshërhatë, më në nëmen që apë dhe të baba, kënë grasim, kënë me posë shpejtë të vëzitë qëto. Ah, Allah, e kërë shifolë. Pa ku e në zë, e ko merituë, se jem shumë njerë mirë, pa sa bovë, pa. Me që fa njerë zë shkëmë në punë, me që rrungë në zë. Kjo është e vërtejta që bjetëm. Aje! Hej, ku të takë? Kënë grasin është da. Morgen bini është da, pa i majnë parta, ozan, hia, majnë libe parta është da, i zë gutë e mënë, libe lojtë e morgen gjipt hia rritik parti. Hia! Morgen bin ich da, bin ich da. Ich meine, das sind, morgen ist das die beste Land in Hannover, Leute. Kommen Sie hier, bitte. Ich warte auf euch. Tschüss. Liebe Leute, viel Gras im Dom bei Bürger. Morgen neues Jahr feiern. Bitte Leute, kommen Sie hier. Komm bitte, diese Reklame zeigst du. Hier. Morgen bin ich da. Da. Wer möchte, herzlich willkommen. Ich warte auf euch. Bravo. Këshën e mirë me qa është e ditët boba. Me qa marrin bobën e jëpë që s'më besani. Ve këshën e mirë. Këshën e babu këshën e ditë. Ajde, koja, no. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Mi dysë qyteti që janë, no. Ajde. Dëmë kanon, dëmë kanë zonë pengë. Vlo qërë që për një parën, dyti. Falën nga dashinuqi. Apo me dikë për cilët ka të mvenin dhe ka të zeshti jasinit votem? A kja? Po. Pe intesionit pe i fratit dashinot. I lunën e fratit dashinot. Dhe zema kësuti. Bokser pa dorëza. Bokser pa dorëza. Pa sha bobë të lidhëm, të rehëm, dhe i sot në të bërgë. O ma i mëna. Po që atë këtë dorë rratë që të ikon njërë që të një në deshan, të lidhin, e mësë mësë ka po më shumë, o më vëdonë. Hup! E bravë zëtë, bravë. Kjo e baba e tiktokët, pa mu e s'kini gjonë, më shilin gujnë më s'am një zonën. Jo përshënditim e këtë jetër. E më s'am lënë dëni, më s'më fëndëni, ola pera. Kënë krasit, pa bush i juvësht. Aje! Që pa do, kush pa ka dore. Dankeschön. Gjusa. Das ist meine Familie. Hallo. Hi. Hi. Das ist meine kleine Familie. Ich liebe die. Die sind meine Nachbarn und die beste Menschen. Danke schön. Schönen Tag noch, Prinzessin. Ja, schönen Tag noch. Respekt. Schönen Tag noch. Respekt. Respekt auch für euch. Baba Bus kommt. Baba Bus kommt. Baba Bus. Beste Leben, Bruder. Ja. Rasim Abi, das ist dein Leben. Guten Appetit. Vielen Dank, mein Bruder. Vielen Dank. Ich bedanke mich. Das ist das schönste Fleisch, was habe ich mal gemacht. Ich esse mit dir.
Wallah, ich einmal auch so leben. Allah hat mir gegeben. Allah schükür. Allah schükür. Allah schükür. Elhamdülillah. Ich ist das die Beste, was kann man essen. Të thonë që jetë në shokë dhe jena restoranit më të mirë në level, pasha Allah. Kjo është e vërteta që bidhëm. Allah i rujtë. Shikon edhe vetë që për restoranit është. Mirë më në gjithë dhe ju përshëndetit nga zemra. Dhe me thonë, bobaj TikTokët ju përshëndetit tonë. Po dalë në qytet, po shkri për hodë dë bukë, po shëtit në. Na shumë kofë gismet. Dhe me thonë që jëmë shumë mirë. Falënderoj Zotin kur si fol. Je do të jëmë live, do të bëj loja, çka kena me bodi të sena. Kjo është e vërteta. Ata që më doni mirë se veni, ata që më doni kur sytë më se bofshë. Kalofshit mirë, tonë e bofshit, are. Më një të sentë. Cek një, juhu, një shënë. Të zbik një shënë. Binish fëmëshijet grader os. A veja varën gjemish të lojte. Os Bosni, e? Selam aleikum. Selam aleikum. Und? Os? Os Kurdistan. Os Kurdistan. Selam aleikum, Kurdistan. Aleikum selam. Disi më imbrud, ha, vje varë më shesë zaman, vje gjenje qësë së zaman. Lojte, file, gjysi, gace, anofa. Zovi e zin, shumë takro, qësë. Shumë takro, kënë shumë takro, kënë shumë takro. Zame bol qirë, zame bol qirë. Mirë më ngjisë dhe ju përshëndetit nga zemra. Dhe me thonë bobaj TikTokët ju përshëndetit tonë. Po dalë në qytet, po shkri për hodë dë bukë. Po shëtit në. Na shumë kofë gismet. Dhe me thonë që jëmë shumë mirë. Falënderoj Zotin kur si fol. Je do të jëmë live, do të bëj loja, çka kena me bodi të sena. Kjo është e vërteta. Ata që më doni mirë se veni, ata që më doni kur sytë më se bofshë. Kalofshit mirë, tonë e bofshit, are. Binish fëmëshijet grader os. A veja varën gjemish të lojte. Os Bosni, e? Selam aleikum. Selam aleikum. Und? Os? Os Kurdistan. Os Kurdistan. Selam aleikum, Kurdistan. Aleikum selam. Disi më imbrud, ha, vje varën më shesë zaman, vje gjenje qësë së zaman. Lojte, file, gjysi, gace, anofa. Zovi e zin, shumë takro, qësë. Që me apë zotë jimri që jemë shëshërhat. Monin me që pëthet baba, kënë grasim. Kënë me posë shpejtë të vëzitë qëto. Ah, Allah, e kërë shi folë. Pa ko e nëmëze, e ko merituë, se jemë shumë njerë mirë, pa shra babu, pa. Me që fa njerëzi shkëmë në punë, me që runë në zë. Kjo është e vërtejta që bëhetëm. Aje! Yeah.